More e kom gjetë coft e i rash pushkë. E kish pas ble njoni një pushkë për gjoje. E mur pushkën një dit e shkoj me bo dru n'mal me kerr. Rrugës e gjan një lepër coft. Avitet e i bje me atë pushkë leprit edhe ja pret kryt. E qet leprin n'kerr edhe i bje te shpia. I thot shoqes. Merre këtë lepër e zina për darkë. E, po mirë po gjujshna me këtë pushkë. E gjona u kom shtrek. Larg e kam vra. Ish kon tu ikë para zagarxhive, e unë prej s'larti ja vrava leprin. E more shoqja leprin, po e sheh që ish kon i coft se nuk ish kon gjak. U sill pak nëpër shpi gruja e dikur dul te dera e po përgjigjet kot. Ohohoja, kush po s'thrret? E pyti shoqi gruan. Ata gjaktart, janë ardhë te dera po lypin leprin. Nuk ka lepër i tyne, ja kthej burri e zu me bo be. Po ti e ke vra leprin para zagarve. Dil vet e fol me ta, se s'po hiqem pej dere. More hiqmi pej dere se nuk ka lepër i tyne, po tham. Po ku e more ti këtë lepër që nuk kanka i tyne? More e kam gjetë coft e i rash pushkë e ja preva kryt.